të vjedhjeve të korrupsionit, dhe ne gjerësot bëm çdo përpjekje për të shfrytzuar çdo hapësirë për të përmbush detyrimin ton kushtetues ndaj zgjedhësve tanë, por qeveria mbylli çdo hapësirë. Dhe ne sot duhet të diskutojmë për përgjigjen që do japim kësaj gjendje të pa shembull që s'ka ekzistuar ndonjëherë. Së treti, duhet nalem pak tek ligji. Ligji është një përmbysje e rendit juridik Shqipërisë. Është një përmbysje që çon Shqipërinë absolutisht drejt stalinizmit apo marksizmit, postmarksizmit ekstrem. Ligji kërkon që ndër të tjera barën e provës ta ketë i akuzuari dhe jo akuzuesi. Në qoftë se ka një nen që shërben si neni i luftës së të gjithëve kundra të gjithëve, dhe ky është parimi i ekstremit marksist, i doktrinës, çdo njeri që nuk i pëlqen këtij apo atij apo këtij, mjafton të nxisë një punojës apo dikë që të thotë se më diskriminoi, dhe ky tani do të provojë se nuk e ka diskriminuar. Kjo është përmbysje. Kjo është përmbysje. Përveç saj, siç keni lexuar, që keni dëgjuar, është shkatrimtar për sistemin arsimor. Faktikisht ja u merr fëmijët prindërve nga fuqia edukuese e tyre. Vendos censurën dhe të dashur miq, ne duhet jemi shumë të shqetësuar se një stin censure që filloi në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe që është përhapur dhe në Europë, është absolutisht një rrezik madhor për demokracinë kudo që ndodhet. Në Departamentet e Shtetit u krijuë njësia anticensur. Erdhën dhe e krijuan dhe në Shqipëri, në Ministrinë e Jashtme, në vizitën e tij zoti Blinken, të vetmen marrëveshje përveç se tu thoshte shqiptarëve që Edi Rama është një udhëheqës i jashtëzakonshëm, ishte firmosja e ngritjes së drejtorisë së censurës dhe pastaj krijimi i komisionit të censurës në parlament. Çfarë tregoi hetimi që bëri Kongresi Amerikan? Çfarë tregoi? Hetimi që bëri Kongresi Amerikan tregoi se këto njësi, këto merreshin me censurën as të rusëve, as të kinezëve, por thjesht të kundërshtarëve, të gazetarëve konservator, të televizioneve, të portaleve konservatore. Kjo u faktuar. Ky ligj ka nen e censurës.
do të flas urata për Adamin dhe Evën, apo Mullaj Hoxha për Ademin dhe Ajshën, apo Ivën, ata i thonë jo, dënohesh. Nuk është kjo origjina. Është tjetër. Pra, kanë vendosur ligjin e censurës. Gazetarët nuk e kuptuan, nuk e kanë lexuar ligjin. Kanë kthyer nenin e censurës. Tani, miqtë e mi, disa çështje janë çështje tërgjegjes. Martin Luteri u bë, ishte një prift i thjesht, por u bë njeriu noftanor më të pavdekshëm në gjitha kohrave. Jo për tezat e reformimit, natë sa teza që i gozhdoi tek dera e kishës, por për qëndrimin para konklavit. Konklavi do ta hidhte në turrën e Druve.